E në fakt nuk kanë qënë të pak ta njarjet cilat vinë nga politika për gjatë kësa jave. Sigurisht u këthuj në vëmëndje qështja në fakt dhe zgjidhja për mëtej edhe të 21 janarit e kësa janë përkujtuar kështu 4 të vrarët në 12 vjetorin e tyre, ndërsa detajet e reja kanë dalë në pat e kësa kanë njësur kështu dhe kanë njësur të kërkohet me forcë nga ana e mazhorancës socialiste, pikërisht a hapja dhe shurtimi i çështjes së 21 janarit për të vënë përpara drejtësisë të gjithë përgjesit. Nga ana tjetër, paralelisht duket se janë zhvilluar edhe të tjera detaje dhe hetime sa i përket çështjes së Gërdecit, ku e dim se ditën e djeshme kanë mbritur përpara dyerve të SPAK edhe djali i ish-kryeministrit zotit Berisha, pra Shkëlzem Berisha, për dën detajet e tij. Por nga ana tjetër paralelisht është zhvilluar dhe një çështje e cila ka nisur në Shtetet Bashkuara të Amerikës sa i përket pikërisht akuzave që shënjestrohen atje ndaj një ish agjenti të FBI-s. Këto pa diskutim kanë zgjuar debatin në vend duke krijuar kështu polemika dhe përplasje mes aktorëve politik në vend. Për këto dhe shumë detaje të tjera do të kemi mundësi të diskutojmë në një analist të përgjithshme të kësaj situate me analistin zotin Plator Nesturi. Mirëse gjetëm. Ja, një sërë çështje të cilat duket sikur kanë prioritet. Në fakt, nuk dim se nga ta nisim. Me gjitha ta nisim të ngjarja e fundit e agentit, ish agentit të FBI-s. Ku duket se po vendoset në shënjestër, zoti Rama? Në gjitha aspektet duket se kanë lidhje po me gjisorin. Po. Pra me çështje dhe timet cilat o janë nisur nuk janë përfunduar ose që tashmë po nisë. Tani, lidhur me situatën, mua nuk më intereson fare, do më thënë çështja e një zyrtari të FBI-t i cili është shkarkuar dhe që për cilin është hapur një proces penal atje. Problemi që ka lidhje me atë çfarë ndikon në Shqipëri. Dhe është e kuptueshme, do më thënë që përderisa përmendet që ka pasur takime me kryeministrin, kjo të përbëj një lajmë. Çështja është që në këtë lajmë dhe që realisht do kohën e vetë, do qartësinë e vetë që dalin qofte detaje, që problematika nëse ka apo jo, duhet kemi një lloj, themi një lloj pritshmërie, pra themi që duhet presim diçka dhe jo të përdorimi me një hershëm i çfarë do lloj lajmi për ta përdorur politikisht, për t'i shërbyer retorikës politike, atëherë mua më duket e nxituar dhe që në vetvete do ta shikoje gjithmonë me shumë rezervë. Ne kemi, ju i përmendët domethënë lidhur me këto çështje të tjera. Kemi 21 janari dhe që po hapet 21 janari. Nuk është mbyllur 21 janari dhe realisht ne po themi për një provë apo një indicie, tre provë që ishte çështje e një incizimi të urdhrave të drejtuesve të gardës, por që realisht ne harrojmë këtë gjë që kjo çështje ka vajtur deri në Strasburg nga dy nga familjarët, nga dy familjet e dy të vrarëve, për cilën nuk ka pasur vendim gjykatës shqiptare, të cilat ja kanë rikthyer gjykatës shqiptare për ta hetuar thellësisht dhe për të nxjerrë përgjegjësit vrasit. Ka një vit që kjo çështje është e hapur, por është e hapur tek prokuroria. Po. Jo vetëm familja Nika, është dhe një nga tjerët të vrarë të 4 të 21 janarit. Pra, kjo është e hapur, nuk është e mbyllur. Problemi që më tepër përbën diskutim është që duhet të shkojë ke SPAK-u apo nuk duhet të shkojë ke SPAK-u. Paktën familjarët shprehen që nuk kanë besim ke prokuroria dhe kërkojnë që të shkojë ke SPAK-u. Ky është problemi, por jo se kjo dosje është mbyllur, përkundrazi është e hapur. Nga ana tjetër kemi edhe çështjen Gërdeci. Çështja e Gërdeci ka të bëjë lidhur me disa elementë të rinj që u dolën në pa, që u thritën si zoti Mediu, si Aldo Bumçi dhe për faktin e një shënimi që kishte aty që të njoftohet dhe Shkëlzem Berisha është thritur dhe ai për djeni. Është një problematikë e cila realisht këto janë patatet nxehte që kanë ngelur në duart e drejtësisë shqiptare dhe i takon asaj. Dhe mendoj që sa më shumë zgjatet në kohë dhe nuk mos jepet përgjigje, dhe të mos shkohet hetimi deri në fund,
pa dyshim që këto do të trajtojnë gjithmonë politikisht. Pra, këtu është edhe elementi i aspekti, do më të një që ka një rëndësi shumë të madhe që t'i shkoj dherën fund qështive, sepse mbyll edhe pjesën e retorikave politike. Dani, në gjitha rastet, ndërthuren dhe ka një temi, një krizim të interesave të ndryshme politike. Dhe sepse për fat keq, dërim tani politika ka induktuar disi vendimet të ndryshme, apo jo? Po, deri tani, aja kemi shkuputur tani në këtë moment që flasim politikën nga gjyqësori. Pra, nëse themi që kemi bërë një reformë drejtësi, këto janë rastet në cilat drejtësia duhet të rregojë, domethënë që ka një valencë tjetër. Pra, nuk është më ajo e cila aksioneri kryesor në drejtësi ishte politika, por tashmë duhet të ketë një valencë tjetër dhe të kemi edhe shpejtësi të ndryshme të dhënies drejtësisë. Pra, jo në bazë të indikacioneve nga politika. Dhe ky është problemi i cili realisht ndërthur gjithë zhvillimet që po shikojmë sot. Por unë jam i prirur të shoh me një sy më gjatëftot se sa të ndjek, domethënë vetëm logjikën që prodhon politika. Është shumë pak për të marrë nga politika në mënyrë që ti aveshësh këtyre realiteteve. Pikërisht se keni një logjikë më të ftohtë dhe më racionale. Duke nisur aty dhe që shpesh duket se përplasen në faktet dhe përplaset politike etj. Edhe lidhen ngusht me njëra tjetrën. Ndalem tek sërish tek ish-zyrtari i FBI-s, ndër të tjera ai akuzohet për korrupsion, për përfshirje marrëdhënie të cilat i kishte me një oligark rus dhe po themi edhe tendenca apo influenca që mund të ketë patur pikërisht për shkak të kësaj marrëdhënie. Nga ana tjetër ka nisur një kallëzim nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike e depozituar nga zoti Bardhi për kryeministrin Rama, duke akuzuar atë se për shkak të lidhjeve që kishte me ish agentin e FBI-s, po ndoshta edhe me këtë oligark rus, ka influencuar që të ketë ndikim për çështën muzin. Pra, duket se politika bën një lidhje analogjike, kronologjike të ngjarjeve, shkak pasoj dhe pse ndodh kjo apo ajo. Shiko, e thash këtë gjë, domethënë ai jetohet për çështjet e veta. Në rast se domethënë kemi në akt akuzë lidhur me takimet me president, me kryeministrin, edhe me personazhe të tjerë brenda, është për faktin që ai nuk i ka raportuar siç e ka detyrë të bëjë. Dhe nuk ka se jepen element tjerë. Pra, ke pjesa e akt akuzës. Nuk kemi indicje tjera. Çështja që lidhet pikërisht sepse kemi të bëjmë me para të ruse, për cilat u hetuan drejtues Partisë Demokratike dhe ky është themi një goditje me bish që bën Partia Demokratike që realisht këto parë janë përdorur pikërisht për të ndikuar tek drejtësia amerikane lidhur me çështjet e një lobimi për këto para. Domethënë se si kanë arritur deri atje. Gjithsesi nuk zhbëhet dot fakti që hetimi për parat e lobimit të parave ruse të lobimit Partisë Demokratike është fakti kryer dhe është bërë kjo gjë. Dhe është quajtur një temi problematike. Domethënë këtu ajo çfarë ka ndodhur nuk zhbëhet. Çështja është që duhet të relativizohet dhe të bëhet në të njëjtën kandar si Partia Demokratike, të bëhet pjesë edhe pjesa tjetër. Deri tani nuk është se ka element. Ky është një thirrje që do të nxisë spakun për të hapur një hetim. Janë drejtë në tyre do bëjnë. Nëse ka element për cilët janë për të hetuar, patjetër që po edhe spaku dhe drejtësia shqiptare mund ta bëjnë këtë gjë. Por çështja është kur gjithçka fillon dhe vishet politikisht, vishet me skenar të tjerë politik. Ne kemi të bëjmë me zhvillimin parlament, për shumë ajo që ndodhi para dje. Dhe kishim ligjet veçanta, veshja dhe skenaret veçanta për të influencuar, për t'i dhënë një drejtim tjetër, zhvillimin të parlamentit, bëri që jo vetëm të dështoj seansa, ato ligjet miratohen pa kontributin dhe pa pjesëmarrjen me diskutimet dhe debatet. Pa shteruar edhe debat, pse? Pa shteruar edhe debat, dhe në vetvete, po ta marrësh, qytetarit, opinioni publik, është mënyra se si aprovojnë ato ligja, dhe ose si bën ti skenar politik.
Dhe mua më duket kjo është një lloj autogoli që po bën vetë opozita. Mm-hmm. Aq më tepër kur çdo gjë bëhet në formën e moralit. Por çështja e moralit, sidomos politikën shqiptare, më duket se është diçka e cila duhet rri shumë ngushtë morali ke politika shqiptare, nuk shkon. Pra, menjëherë sa po dalin këto akuza, bëhen direkt deklarata, që nga zoti Berisha, që nga zoti Meta, që duhet t'i japi dorëshën. Në qoftë se kanë element, ti ke shumë mirë mundësinë që të presësh, ta lësh të jetë nga bojë me deklarata, dhe në qoftë se dalin vërtet problematika të caktuara, ti po e kërkon. Por ta shfrytëzosh moment këtë gjë për të dhënë dorëshën, kur po çfarë lidh, për shembull, kur e ministri jo, ma dëgjoj deri në fund. Kur ne dim shumë mirë që këtu janë kapur me blok e mdor, me zë e me figurë që bënin pazaret ndryshme dhe që nuk kanë dhënë dorëshën dhe nuk pranonin ta jepnin këtë gjë, bile prandaj ndodhi si 1 janari dhe ai që ndodhi më pas, të duket drejtësia pak si drejtësia duhet të kishte vënë drejtësi. Pikërisht, pra, jo, e kam fjalën ke morale. Ke morale. Drejtësia padyshim, unë e thash këtë gjë që është një patate në zetë në duart e drejtësisë. Megjithatë, zoti Nesturi, duhet ju kundërshtoj vetëm në një pikë. E dyta. Dakor, nuk ka ndodhur, por ne nuk mund të mbetemi gjithnjë pengi asaj çfarë nuk është bërë më përpara dhe të vazhdojmë në të njëjtën. Jo, absolutisht, unë po them që do të jetë demokratike dhe që do të jetë në të njëjtat standarde europiane, edhe dorëshja do të ishte po kaq demokratike në çdo rast. Nëse ka vërtet. Nuk po flas për një çështje konkrete, por në çdo rast parimi mund të jetë një veprim jashtë demokratik. Absolutisht. Domethënë, në qoftë se ka hijet më të vogla, padyshim që do të thoshe që duhet të japi dorëshën. Nëse ka hije. Por deri tani me ato çfarë ne kemi në dispozicion dhe që lexojmë, nuk është se ka dalë një gjë konkrete. Ky është problemi i madh. Dhe un them, ky lloj nxitimi i aktorëve ndryshëm politik nuk bëhet mbi bazën e drejtësisë, po bëhet mbi interesa të tjerë, mbi interese që kanë të bëjnë me faktor që kanë të bëjnë me fushata elektorale, me dobësinë e tyre, me çështjen e fanelës se si kush do vishet nga kandidatët me logon e PD-s, pra janë faktor të tjerë cilë ndikojnë këtë lloj trysnie dhe këtë lloj konfliktualiteti. Po është edhe kuptueshme në një farë. Jo morale. Jo morale. Pa diskutim, jo morale. Megjithatë prap, pavarësisht se çfarë, unë kuptoj logjikën e politikës. Kanë tjetër ka edhe një pikë pyetje edhe për ata që nuk janë të përfshirë në politikë. Për çfarë arsye është një kryeminist i një vendi duhet të takojë një agent ose një ish agent të FBI-s? Jashtë, po themi, takimeve të tij protokollare, zyrtare. Se kjo është ajo ndoshta që ngrej hije dyshimi edhe në opinionin publik tek unë, tek ju dhe tek mjaft qytetarë tjerë, cilët na ndjekin edhe bashkë tani. Personazhin fjalë ka qenë një zyrtar shumë i rëndësishëm. Dhe mund mendoj që ai duhet të ketë pas dyert e hapur jo vetëm kënë kryeministrinë shqiptare. Mund të ketë pas kudo. Dhe fakti është më tepër një vend si Shqipëria, domethënë që pesa e vet specifike nuk është e barabartë me vendet e tjera zhvilluara europiane. Është normale që mund të ketë të krijon lidhje takime të kësaj natyre që mund të priten. Çështja është tjetër takosh me personazhin sa natyre, cilë për u dalin problematika tjera dhe rezulton që jetë takuar, por brendia e takimit, a ka problematik brënda, apo nuk ka. Kjo është thelbi. Pra, takosh nuk është në një asë krim absolutisht asë gjë. Nëse ka brendi tjetër që mund të ndërlidhi, është një çështje e cila duhet parë në vijimësi. Materialet që kemi në dispozicion nuk japin asnjë indicie konkrete. Nuk japin në indicie të kësaj natyre. Dhe të jemi të qartë, domethënë. E kam parë me shumë kujdes se çfarë elementesh mund të lidhin, gjithçka janë më tepër në çështje të cilat më tepër i shërbejnë interpretimeve dhe jo logjikës faktit që janë aty. Kurse në politikën shqiptare ndodhin gjithmonë me sensin shkak-pasoj. Dhe shkak-pasoj është janë elementet e tjerë të cilët mbi vendosen. Dhe unë këtë po them. Ajo që problemi më i madh realisht që po ndodh sot në Shqipëri nuk ka të bëjë me konfliktualitetin e elementëve se kë ka takuar kryeministri, kë ka takuar ish presidenti apo ish kryeministri. Këto kanë shumë problematike. Po të kujtojmë dikur me WikiLeaks-in,
dilnin në media, ka blograme, ambasadës me takime, me vëzhgime, me informacione, të cilat ishë shumë të rënda, si për ish kryeministrin, ashtu dhe për ish presidentin. Dhe nuk u ka kërkuar në atë kohë njëri dorëheqje për këtë gjë. Dako. Kështu që morali këtu bie... A mund kishte moral dhe sens të kërkoj dorëheqja për çështjen e inceneratorëve? A është në hetim inceneratorët? Pra, apo presim një hetim plot nga inceneratorët? Ju duket ti në rrugën e duhur juve? Të pak të ndërimë të njësë? Besoj po, besoj po. Shiko, realisht janë bërë goditja. Dhe ende nuk e dim se deri ku do të shkojnë. Për përgjithësit që kanë. Realisht, ne duhet i apim edhe kone duhur edhe institucionove cilat këshu është e këptushen se janë dy lloj trysnish. Unë kam parasysh trysnin e qytetarëve cilët kërkojnë drejtësi për atë që bëhet, se ke janë parat publike, mes, si që ka dhe trysni nga ana e politikës, të cilët kërkojnë të ruajnë domenin e vetë. Domen të cilën dhe ta orientojnë pikërisht për të goditur kundërshtarin dhe jo për të goditur në ato ku janë përfshirë vetë. Këtë janë element pranushëm, gjithkund. Tani, zhurma që bëhet mediatike, nuk është kjo lloj trysnia e mirë që bëhet nga qytetaria për të vijuar dhe për të goditur korrupsionin. Por pikërisht, sa herë që bëhet çdo lëvizje, unë e shoh me shumë... Jo me qartësi. Po si godasim korrupcionin? Si ta kuptojmë? Si të ndimojmë gjithë qytetarë shqiptarë, gjithë bashkë, ta godasim korrupcionin? Të gjitha sondazit, gjitha elementet e tjerë, qoftë dhe mënyra se si shpren, ka shumë forma për të shprehur, këto janë ajo trysni që ti kërkon, që parat e tua të shkojnë aty ku duhet dhe jo ti shërben si thel për korrupsionin, për të ndarë këtë para publike në thelat ndryshën si pas tortës. Mënyra se si operon gjithmonë klasa politike, unë i shofë me gjithmonë me hije dyshimi. Edhe kur bën një denoncim caktuar, është një lloj trysnie, sepse shpesher elementet cilët janë pjesë e dosit cilët që qënë ata, nuk është e plot gjithmonë, por janë vetëm elementet cilët i shërben interesit caktuar për ta devijuar hetimin dhe për ta devijuar hetimin ati ku duan ata. Dhe kjo është elementi cili normale që duhet thyrë. Ndaj them, drejtësia me ligjet që është bërë, pra si prokurorë dhe gjykatësit, kanë tashmë sot fuqi ligjore aqë madhe sa të mos pyesin më për klasën politike. Le ta ushtrojnë të drejtë të tyre, po ky është problemi pra. Ky është problemi, zotë Nesturi. Aqë madhe është fuqia ligjore që kanë tashmë, sa që nesër mund të shndrojnë dhe në rrezik që të mbivendosin mbi politikën. Ky është një element tjetër. Tani për tani, si duket, vetë politike ka ende dosje për këta njerës, se unë nuk e shikoj ndryshe këtë gjë, sepse me fuqit ligjore që kanë marë, mund të atëqojnë për para dhe të atëqojnë me sukses gjdo loj e timi që marë në përsipër. Zotin Nesturi, ishte e knajësit ju kisha në studio, sigurisht në do të kemi shpresojt e tjera raste, i mjaf në gjarje do të ketë në vazhdim në kuadrë dhe të zgjedhjeve të 14 majtë. Faleminderit juaj.